bën një qita i tërmele të pofita të të gjarë si e dorë se pëqare i duke da u karë na u karë mi në tërgjën me të dhikë pa e bën tje që faktor në faktor me kalë gja i hira i fëllë kipë me të popi të kërë tje gja i ta në qaru ka në qitë kërë degi ta në qaru ka në qitë kërë degi